mbrëma të ndëruar shikues të Radio Televizionit Ardhi, jeni transmetent të drejtë për drejtë tu në studion e Televizionit Ardhi. Si çdo martën e emisionin urban, edhe këtë martë me mua mysafir në studio është Ekrem Saliu, inspektor komunal i ndërmjetarisë në administratën komunale në komunën të Preshevës. Mbrëma zotëri Saliu dhe mirë se erdhe. Mbrëma, mirë se gjetë. Të ndëruar shikues, gjatë këtij emisioni ne do të flasim për lejet e ndërtimit, për legalizimin, për çështjen pronësore juridike dhe shumë çështje të tjera me zotrin Saliu. Zëri Saliu, për fillim mund të na thoni se si inspektor komunal i ndërtimit mund të na thoni se çfarë shërbimi ofron qytetarëve dhe çfarë inspektoni në terren ju si inspektor. Po, unë si inspektor i ndërtimit pranë administratës së komunës, kryesisht i përcjell ndërtimet e objekteve në komunë të Preshevës, po marr parasysh e përfshin qyteti apo fshatra, domethënë në tër pjesën aty objektet të cilat i përcjellim, mund të them se janë objektet e infrastrukturës dhe objektet e ndërtimit për nevojat e njerëzve. Në infrastrukturë objektet binë, dhe më thonë rrugët, kanalizimet ujësielset, instalimet e ndryshme, kanalizimet atmosferike edhe të llojeve të ndryshme. Prandaj krejt çka ka të bëjë me ndërtimin, ato i përcjellim. Aty pa marr parasysh edhe për objekte të cilat sigurojnë dokumentacion, por edhe për ato objekte të cilat edhe ndërtohen pa dokumentacion. Zëri Saliu, pra kemi në komunë territor komunës Preshevës mjaft të ndërtuar, pra çdo vit pothuajse po ndërtohen objekte të reja, qoftë banime apo lokale të tjera. A mund të na thoni se sa si është procedura e lejes së ndërtimit dhe a ka të interesuar që të marrë leje për ndërtim? Po, procedura e lejes së ndërtimit është e komplikuar, mund të them për disa arsye, sepse edhe pse është tentuar që të thjeshtësohet procedura, miramo ashtu është puna e objekteve se shumë kritere duhet të plotësohen për ndërtimin e objektit. Prandaj edhe është procedura më zgjatur, edhe më e komplikuar për me i siguru, mira më pa ato nuk ka mundësi që të definohet ndërtimi objektit pa dokumentet para para. Zëri Saliu, më kryesore është çështja e pronës pra kryere. Çka nëse ato objekte nuk kanë të kryere çështjen e pronës dhe kanë bërë ndërtimin e shtëpisë? Po, për pyetjes së parë veç mbeta pa e vazhduar te çështja e sigurimit, kërkesa për leje edhe dokumentacionit, domethënë kohën e fundit mund të them se është përmirësuar dukshëm paraqitja e objekteve të cilat ndërtohen me dokumentacion edhe me leje të duhura. Kurse çështja e pronës është shumë e rëndësishme në këtë aspekt dhe për të cilën më shumë ti paraqiten probleme, sepse shumica e pronave kanë mbetur për shkak të situatave të ndryshme që na kanë përcjell si shoqëri, kanë mbetur të pa bartura, të pa definuara. Prandaj është koha tash që njerëzit shumë kanë nevojë dhe pak më me intensitet të madh i paraprin kësaj pune. Mira më edhe ka shumë procedurë për të kryer ajo. Edhe për shkak të procedurës, por edhe për shkak të problemeve që kanë ndodhur me pronarët të cilët kanë qenë edhe janë deri tash të asaj prone, shumica e atyre janë shumë jashtë vendit dhe nuk kanë qasje që t'ja mundësojnë blerësit bartjen, prandaj për arsye të njohëra, përshkak se sot ai këtu, ekzistojnë pengesat të konsiderushme që të kryet ajo ndryshimi pronës, faktikisht bartja e pronës, prandaj çështja elementare për sigurimin e dokumentacionit, për ndërtimin e objektit, është prona. Edhe derisa prona nuk bëhet bartja në atë personin që e ka blerë dhe do të investoje në atë pronë, nuk mundet të vazhdoje asë një proces tjetër apo dokumentacion
për ndërtimin e objektit. Sa zgjat procedura lejes së ndërtimit për përgjigjet i kthehet pronarit se i kërkon të ndërtojë objektin? Sa zgjat kohën që leja ndërtimit të kryen këto? Po, nëse është, domethënë, prona e zgjidhur, çështja e pronësimit, domethënë çështja e bartjes, apo e ka pronën veç në mund vet, atëherë është procedura edhe koha shumë ma e shkurt për sigurimin e dokumentacioneve. Pas çështjes pronës vjen shumë me rëndësi është edhe definimi i objektit në raport me planin urbanistik dhe me kushtet e ndërtimit. Nëse objekti si i till ndërtohet në ato vende ku nuk paraqet ndonjë kundërshtim me rrethin, edhe me planin urbanistik apo me ndonjë objekt si është rruga apo dhe një instalim të rrimës apo dishka, ajo procedurë është normal se shumë a shkurt. A qëfar do pengese qeter që paraqitet rreth sigurimit të dokumentacionit, zgjatë shumë për shkak, vetëm se mund të them, vetëm se për një shkak një elementi. Mundet me ndohë aty instalimi dhe një larkë përqus i rrimës, apo dhe një instalim nën toksor, që duhet të zhvendoset, edhe ajo zhvendosja dhe ati instalimi duhet të shkoje si mbas dokumente, si mbas lejes së shërbimit adekuat për qatë instalim, pasi të japin ata dhe një pëlqim të duhur që i plotëson ato kushtet e atyre, atëherë mundet të vazhdohet procedura për sigurimin e dokumentacionit tjetër për lejen e ndërtimit. Dhe nëse qëto elemente faktisht zgjidhen sa më shpejt, atëre të shërbimi jo në urbanizëm, besoj se nuk ka shumë procedur, aty vetëm se lëshohet leja, normal nëse i plotëson edhe kushtet urbanistike, thash. Në afat prej 90 ditësh ka qenë pra afati për legalizimin objekteve pa leja. A mund të thoni sa ka qenë interesimi madhë i qytetarëve që të bëjnë legalizimin objekteve të tyre? Mund të them se edhe pse ka pas të interesuar, interesimi madhë nuk ka qenë, se objekte të cilët u dasht të hynë në procedur të legalizimit, shumica atyre nuk janë paraqitur. Tash nuk e di arsyen, mund të them ashtu që si mbas përvojës, se shumica ose nuk kanë qenë të informuar, ose nuk kanë qenë këtu as pak për me mundën me paraqit objektin e vetë. Ndërkohë, mas atia fati, kemi pas raste që janë paraqitur njerëzit, kanë qenë të interesuar për paraqitjen e objektit për legalizim, mira po afatin ligjor nuk kemi mundër ta shkelmi, prandaj nuk kemi mundër edhe me pranu kërkesën si të tillë për legalizimin e objekteve, si mas që ati ligjit i cilja ka pas të caktuar atë periodën kur ka mundë mu paraqit objekti. Se Risalia më thonë se që të të bëtë me ato objekte të cilat nuk kanë të legalizuarë? Objektet të cilët asë nuk janë paraqit për legalizim, po dhe më thonë, po edhe ata që janë paraqit e nuk i plotësojnë kushtet së në merë lene e legalizimit, tash për tash, nëse nuk ka, dhe më thonë, edhe nuk ka ligjë tjetër, statusi tyre sigurisht do të vendoset në nivele matë në alta, mira mo tash që shosht situata, unë besoj se nuk e kanë fatin e mirë as pak. Mund të ndohë fati së kuri këti objektit të entit punësimit, i cili nuk pat mundësi teknike të jipet leja e legalizimit, prandaj u deshtë mu hekë si objekt. Dhe të rënim. Mund të them se edhe objektet të tjerë do të kenë qatë fatë, mira mos se si të zhvillohet situata aty nuk vendosi e të mune, po vetëm mund të them se ekziston ajo mundësi, tash vetëm pritet se kur mundet me ardhë në shprehje ajo. Zëri Salia, mund të thoni se ato të mirë, ju si inspektor komunalit cili jeni i vëzhgoni pra përsa ofrim i punimet cili bënë në për objekte ndërtimit, a mund të thoni se hasni vështërsi në për këto që vizitoni ju si inspektor komunal? Po, në vështërsi kemi shumë të themi në lidhe me ato vështërsit. Aty kemi vështërsi si për objektet të cilat sigurojnë një lojt të lejes, e në teren nuk i përmbaha nësoj lejes, po dhe prej atyre që ekipet e ndërtimit e krynë ndërtimin, metodet e ndërtimit, e aty kemi vështërsi që duhet i përmbahen, edhe
punëkryesi, por edhe investitori, por kemi vështërsi edhe për ato objekte të cilat fillojnë të ndërtohen krahas kërkesës për ndërtim. Ka asnjë raste që paralelisht fillon objektin dhe paralelisht kanë në shërbimin tonë bën disa kërkesa për sigurimin e pëlqimeve dhe dokumentacioneve për objektin. Edhe aty mundohemi që t'i harmonizojmë ato veprimtarit dhe ecurinë e ndërtimit që të shkoje procedura e dokumentacioneve më shpejt se ndërtimi, dhe në tentojmë në atë mënyrë. Ajo është një vështërsi e madhe, por kemi edhe objekte të cilat nuk mund t'i sigurojnë, edhe pse ka bas kërkesë për ndërtim, nuk mund t'i plotësoj kushtet e ndërtimit, aty hasmi në pengesat mëdha dhe vështërsi. Na ndodhë rasti që ato objekte edhe i mbyllemi, ndërprejmë ndërtimin, edhe bëjmë procedurë tjetër të inspekcionit, ku mund të vijë edhe deri te fletpadia, përgjegjësia e investitorit, përgjegjësia e punëkryesit. Ato janë dënime shumë të rënda, prandaj edhe ajo nuk është lehtë të realizohet. Kemi vështërsi edhe disa objekte të cilat ndërtohen kryesisht edhe pas një dokument. Aty normal shkojmë në procedurën më të rëndë që parashef ligji, ndëpritet në start dhe nuk mund të ndërtohet ajo objekt në asnjë mënyrë. Kemi asnjë raste, kemi edhe probleme me objektet shoqërore, shka nuk e di, a keni para pa me atë pyetje me mashtru, po e kisha cek se të objektet me karakter shoqëror, edhe pse janë gjendje edhe janë vetëdijshëm disa struktura që të sigurohet dokumentacioni edhe ata shkojnë në atë mënyrën që ta ndërtojmë objektin, pastaj sigurojmë dokumentacionin, ajo na paraqet po ashtu vështërsi shumë të madhe, sepse në atë punën tonë që e përcjellni ndërtimin, nuk mundemi ta përcjellni dhe ta shohim se objekti a është ndërtuar sipas standardeve të ndërtimit, edhe kushteve urbanistike edhe shumë kushteve tjera që duhet i plotësoje, por a e ndërtohet në atë mënyrën e vet, pastaj kur vjen puna për të sigurimi dokumentacionet, shifen disa mangësi, lëshime, edhe nuk mund të harmonizohen, edhe ajo është një vështërsi shumë e madhe. Zotë Caliu, për shembull një shtëpi ndërtohet tërësisht edhe është e kryer përfundimisht, a ka të drejtë nëse nuk ka marr leje të filloj sërish, pse është ndërtuar, të marr lejen nga zero për disa të kryer të gjitha procedurat për leje ndërtimit? Pas përfundimit të afatit, për paraqitjen e objekteve për legalizim, e këtej dhe më gëmë prej 29 apo 30 janarit, e që po vazhdojmë 2014-ën, asë një objekt në qatë nivel të ndërtimit, nuk ka mundësi ligjore që të asiguroje lejen e ndërtimit. Nuk i plotësën kushtet. Me ligjë në kushtet para parë, në atë mënyrë të vendoset çështja e dokumentacionit për ato objekt. Por, normal, ligje para shef së pari të asigurohen dokumentacioni për ndërtim edhe përqime tjera, pasaj të fillohet ndërtimi. Rëcali, ku jemi tek ndërtimi objekteve për të banimit, jemi fazën për në shtinën e pranverë dhe ka filluar për faza ndërtimit të shtëpive mjaft, si që është pashtu edhe shoqatët humanitare cili kanë filluar për ndërtimin e shtëpive, i cili është fondi humanitare për ndërtimin e shtëpive në Lugin Preshevës. A mund të në thoni se kjo si shoqat a ka kryer procedurat e rregullta për leje ndërtimit këto shtëpi që ka filluar në komunën e Preshevës në fazën e parë, pra pritet ndërtohen 50 shtëpi. Jeni informuar ju si inspektor, keni inspektuar këto për sa afër? Po, kemi disa raste që hasmi në këso objekte të filluara në bazë të kësaj shoqate. Mira, mo unë e kom përcjell situatën si në teren, po ashtu edhe në shërbim. Kërkesa për objekte të tilla nuk ka asnjë. Asë leje të ndërtimit nuk mirën për këto objekte, kështu që është kjo një, për anës të jemi një vrejtje e madhe ndaj kësaj shoqate, sepse në raset të tila
organi komunal, administrata komunale është prejo shumë e qartë se për këto objekte do t'i sigurohet dokumentacionin edhe do t'ja jape palve pa taksa, faktikisht falas. Kjo është një kontribut... Një lirim nga Komuna Preshevës e taksat... Po, nga Komuna Preshevës. E në të rast, kam pritur që këto shëqata do t'i sigurohet në të dokumentacione ma me sukses, për shkak se nuk kanë argjime. Mira mo, unë së e di, ata në asë një mënyrë nuk janë të paraqitur të na. Si pas informatave që i kanë e di se kanë kontaktu gojërisht, biseda ka pas me, ashtu të them, politikan apo persona zyrtar të komunës, në atë aspektin ndashtë e politik, mira mo konkret, së e përket ligjet të ndërtimit, nuk janë të i respektu asë një rregull dhe në në teren kemi shumë, në më thonë, pengesa, kemi vështërsi, kemi edhe keq kuptim nga pejanës prënare të atine, se tash mos për janë ata investitor, është investitor kjo shëqata, mira maj që përfiton këtë mirë, në më thonë, prënari, normal se ajnë nuk është në gjendje këto mi siguruas dokumentacionin, paras edhe këto investimet, ai na konsideron neve si penges, faktisht që e kemi qëllimin e keq që do t'ja ndalim i punt, mira mo pjanës tonë lypët që pa marë parasysh objekti a ndërtojt për qëllime humanitare, apo për qëllime banësore, apo përfitimet të ndryshme, na lenë ndërtimit e lypëme, si e siguronaj me taksa, apo i lirum për taksava, jo që është që nuk është e jonja me vendos. Mira mu për këtë rastë në e di se janë të liruar për taksave dhe ma bit fakti se bashkë pse këto objekte janë të liruar për taksave pse nuk i sigurojnë lejet e ndërtimit. Kështu që këta objekte, për këtë arsye, nëse nuk ka lejet të ndërtimit, që edhe që nuk i kanë siguruar, në teren zhvillohet ndërtimi në atë mënyrën kaotike, nuk e plotëson asë një kusht, ka probleme me fqimun, ka probleme tjera që objekti i hasë në pengesa apo në ndërtime jashtë normave të ndërtimit. Në të objekte na, faktisht, në ketë rast, duhet të marim masa, edhe aji pala, sigurisht, ma mërë menja se na keq kupton, me ndonë se na e kemi qëllimin që mos të ndërtohet. Normal se këtu është qëllimit që të gjithë të ndihmojmë këtë ndërtim, si cili nga anave, nga aspekti vetë, nëse komuna ka paraqitë gatishmëri që të ndihmohet, normal edhe na ndihmojmë në ato mundësit tona, mira mo në atë aspektin që ajti sigurohet dokumentet për atë shpi që ta kënë për gjithmonë atë shpi, ma sparin në çështje pronësore, që tjetë e ati, a shumica nuk e ka në mund vetë, e pastaj çështjet e instalimeve të ndryshme, edhe çështjet e konstruksionit, stabilitetit të objektit, funksionimit të objektit, ato vinë shpreje, ma vonë, mira mo, në këtë rast jemi shumë situatë keqe se këtu njerëzit duhet të kuptojnë këtë punë, se këtë punë nëse veç i ndimohet, këtine njerëzve, këtine familjeve, duhet të ndimohet në atë njërën më të mirë, edhe të atregojnë vetën se për me jemi dëgatëshëm që dikujt tja atë ndimën tja japëmi komplet që shë meriton. Une kom shpresu se këto organizata si kjo, apo une di se edhe maherët kanë pasë iniciativa, grupet shemën të haxalare që kanë organizu ndimën e ndërtimit në objektit humanitar, edhe ata kanë shku në kësim njëre, ka dhe shoqata tjera, të gjitha jonë, si thojë, sukur me marveshje të funksionu në këtë mënyrë, mira mo, kjo në asë një mënyrë nuk i kontribon, asë të palve, asë në aspektin ligjor, asë kërqysh, në thonër, këto e në para probleme shumë të mëdha. Cile është mesazhjoj drejtuar këtë organizatave, jo qeveritare, cilët me ndihmën e tyre pa përndërtojnë shtëpit, familje me nevoj, mi po nga ana ligjore nuk për respektohet. Po mesazhi im është që ata në çdo mënyrë të angazhojnë persona të caktuar që disa janë të angazhuar rreth grumbullimit të mjeteve. Mirëmo,
të angazhonë rreth sigurimit të dokumentacioneve për secilën shtëpi, kur të mirët si kriter për ndërtimin e objektit, për më fillu objekti, ta ketë kriterin e parë numër 1 lejen e ndërtimit. Ajo, në mund si thash, sigurohet të nanë komunë pa taksa. Ka hargjime rreth shërbimeve tjera, dhe më thonë organeve republikane, për shembull pëlqimi elektrodistribucionit apo tjere, ata i marrin disa taksa, mirë ma, këtu në komunë i sigurojnë pa taksa. Ato është shumë e lehtë dhe munden ato, si pas mendimit tem, duhen të i sigurojnë këto pastaj të filloj objekti. A në kësi mënyre nuk i kisha preferuar këso organizate, sepse do të sigurisht se do të kenë punë me ligjin, do më thonë na do të marrim masa, pastaj do të shojmë se këto çështje duhet të shkojnë si mas ligjit. Zëri Salia, më thoni se është bashkëpunimi mes juve si inspektor dhe këtër është organizata jo qeveritare, siç është Fondi Humanitar, Qendra e Solidaritetit dhe institucioneve tjera rreth investimeve të tjera që i bëjnë për ndërtimin e shtëpive familje me nevojë. Po, mund të them bashkëpunim as pak nuk kam unë. Këto organizata nuk kanë paraqitë kene asnjë paraqitje të objektit, von lajmërimin se cili objekt ku do të fillojë të ndërtohet, për cilin të ndërtohet, me çfarë dokumentacioni. Edhe zyrtarisht nuk kemi as pak, po edhe në aspekte tjera, me mu bërë si inspektor të ndërtimit, nuk kam asë një bashkëpunim. Dhe Sali, do të rikëthejmë sërish tek legalizimi dhe leja ndërtimit të objekteve, a më dhe thunë se në përfshatrat, sa është kërkesa e banorve në përfshatra për kërkesën leja ndërtimit, ku djetë se mësë shumë të qyteti është ngarkuar me objekte banimi? Po, edhe në përfshatra ka kërkesa dhe nevoj të sigurohen leje të legalizimit edhe janë të paraqitur edhe në përfshatra, shka është një punë e mirë dhe mira mo jo në atë nivelin edhe në atë numrin që duhet të jetë, sepse ta shëmë paraqit vetëm disa rastet të cilët kanë qenë rjeva dhe janë të interesuar të sigurojnë këto leje të ndërtimit. Mira ma shumë objekte kanë me të jashtë kësoj procedure dhe nuk e di se si do tjetë fati atyra. Besoj se të gjithë kanë interesim dhe nevoj që të sigurojnë këto leje të legalizimit. Mira ma tashve që kanë lëshua fatin e duhur dhe nuk e di se si do tjetë statusi atyre. Pasi se duhet të vendoset, si thash ma herët edhe në nivel matë nalë për këta objekte. Zëri Sali, ju përmendëm edhe objektet shëqirore, sa kanë leje ndërtimi dhe a ka objekte shëqirore cili si që ishe fati në stacionin e autobusave cili është erdhe dërtë rënimi? Stacionin, jo, objekti jentit përpunësim. Jentit përpunësim, fa. Po. Po, mund të them se objektet shëqirore kryesisht i sigurojnë edhe ata që në hapë me ndërtimin dokumentacionin. Thuj se mundën të numrojnë shumë objekte të pakta ata që i sigurojnë lejen me kohë pasaj të filloj e ndërtimi. Mirë amo, me ligjen që dheri tash ka qenën në fuqi, ka mundën, me atë ligjen e maherëshëm, që ajo procedur të kryhet ndër kohë, që objekti duke undërtuar të sigurohet. Mirë amo, tash me ligjen e ri, në asë një mënyrë nuk është mundësia që objekti mizi të filloj e mundërtu, mu siguru dokumentacioni për ndërtim. Aty është ai, më dhënë ajo distanca apo dalimi i objekteve që dritash e ndërtu dhe këta të rritë që do të ndërtuhen. Rizëria, mund të thoni për këtë të flasmë të këqështja pronsore juridike, mund të thoni se a është të kryar këqështja pronsore juridike më qartë në së qërën për opinionit? Për cilë të objekte, për me mdojnë, më parim shumë përgjësi. Parim përgjësi në teritorin në Musë. Jo, shumë. Unë sa kam një vlerësim timin, ma shumë se 50% të pronave nuk janë të definuara, nuk janë të bartë në ata personat të cilët veç e disponojnë atë pronë, faktisht. Janë në atë statusin krejt në emra të mahershëm, edhe, po dhe sa e di edhe janë me shumis të ashtu i kry bartjet, mira ma ka dhe shumë tjera që duhet të kryen, edhe pusho në teren vështërsi të mëdha rreth kësaj çështje për bartje.
Risalia më në thënë si duhet të mbrojt mjedisi të kënes, apo mbrojt mjedisi të kënes në teritorin komunës Preshejas? Po, mjedisi, edhe për atë mund të them se as pak nuk është mbrojtur, edhe pse kemi mundësi dhe kapacitete që të organizojme në atë aspekt. Mjedisi si mjedis, normal, ka shumë elemente të cilat e bin pyqje mbrojtjen e mjedisit, në mund aty bin betorinat, bin kanalizimet atmosferike, bin infrastruktura, dhe më dhënë rjeti rrugve të ndryshme, ato ndikojnë, prandaj duhet së pari të intervenohet, si pas mendimit tim, për me rujt mjedisin, duhet normal urgent të intervenohet në regullimin apo sistemimin e mbeturinave, pastaj kanalizimin e ujnave atmosferik të cilat e shohmi në qket javën e fundit e pamë se çfar pasojë mund të kemi. Shumë është më e udhës që këto të regulojnë në atë kohën kur është mundësia, e pastaj kur ndodhe ajo veç është vonë. Po ashtu edhe çështja e rjetit të rrugve, edhe ajo nuk e kam qëllimin që të thamë se rrugë duhet të gjitha të asfaltohen, mira më të regulohen në atë nivelin që rrugat të funksionoj normal edhe mos rrezikohet nga faktorë të ndryshëm, nga faktorë të vërshimeve apo faktorë të gropimeve të ndryshme që i bojnë njerëzit për nevoja private dhe papëlqimet duhura, edhe ato ndikojnë shumë në ambient, se aty bëhen dëmtime të cilat nuk mund të sanohen një kohë të gjatë, po aty mund të them edhe se ambientin po ashtu e konsiderojmë si në atë aspektin edhe të rujtje gjelbrimin, mos ta shkatrojnë gjelbrimin, ku në këto malet e tona bëhet prerja drumve në mënyrë euforike, pa rendë dhe pa kontrol. Qëto jënë, kryesisht? Drejtë Salio, o më të në thoni se përveç inspektimit të lejeve, përveç inspektimit të ndërtimit të objekteve se përbën në teritorin komunës Preshevës, qëfar inspektoni më së shumë të në teren përveç objekteve të ndërtimit se inspektoni për sa ofrimi, qëfar inspektoni qëtër si inspektor? Po, inspektojmë edhe në aspektin e dokumentacionit të cilët pala i siguran shemu për ndërtimin e objektit. Thamë pra, dhe mëna për cilën ndërtimin e i plëson standardet e ndërtimit. Por, në aspektin tjetër, dokumentet i këshyrmi se pala a ka siguru inxinjerin i cili ja për cilë punt rreth ndërtimit dhe a ka kontrat mes investitorit dhe punëkryesit, po ashtu investitorit dhe organit mbikëqyrës, edhe organit mbikëqyrës si edhe punëkryesit duhet të ketë licencat e parapara, të cilat janë veç, edhe pse kemi licenca në komunën tonë, miramo shumica nuk i përmbahen asaj, edhe ato po ashtu paraqesin pengesat maja dhe problem, pra ndaj dhe mund ajo është në aspektin ton e detyrushme të përcilet edhe e qështje. Drejtë Salio, në rrëndarë edhe në fund të emisioni, besoj se sa të pak shikuesit janë informuar rreth lejes së ndërtimit, legalizimit të objekteve në përgjithësi në teritorin e komunës Preshevës si inspektor. Për fund, zotëri Saliu, drejtuar shikues dhe televizionali, mesazhi juaj drejtuar gjithë atyre cilët dëshirojnë të ndërtojnë shtëpi që kanë ndërtuar dhe përgjithësi për qytetarët e komunës Preshevës. Po, mesazhi është shumë me rëndësi. Për mendimin tim, e kisha thonë, cili veç i siguron disa tholla për investim në objekt. Gjithçysh le ta shofe atë objektin përmes dokumentacionit dhe përmes lejes ndërtimit. Nëse objekti nuk e shef përmes lejes ndërtimit, nëse mendon ai të ndërtoj atë objekt jashtë lejes ndërtimit, i kisha preferu që ato të llogarise lirisht pare të dështuara.
mos investojë në asnjë objekt se në asnjë objekti sepse ai objekt në asnjë mënyrë nuk mund të funksionojë dhe nuk mund të shërbejë investitorit. Po edhe ata njerëz që japin të holla, ndihma për çdo objektet që i ndërtojnë këto organizatat. Edhe ata kur ti japin ato të holla le të pyesin se për çfarë objekti ti japin, normal se ata janë të pyet për familjet. Por le ta shohin se edhe le të insistojnë që ai objekt që ndërtohet të ketë dokumentacion. Sa familja atë objekt nuk e di sa mund ta shfrytëzojë edhe pse po ndërtohet ai objekt. Tash nuk e di na sa mundemi me kontrollu ata objekte. Mirëmo, duhet ai objekt të plotësoj kushtet të gjitha kushtet që duhet të ketë si objekt për atë familje, që të shërbejë asaj familje me rrymë, me kanalizim, me krejt, a ato nuk e di sa mundet të sigurojë ai objekt nëse nuk ka leje të ndërtimit. Prandaj mos të ndërtohen objektet në kësaj mënyre, por parat nëse i sigurojnë në me çdo kusht ta shohin përmes lejes së ndërtimit. Derisa Leo dhe Neri, faleminderit që ishe pjesë këtij emisioni. Faleminderit edhe ju. Të nderuar shikues, erdhëm në fund të këtij emisioni ku me mua sonte mysafir në studio ishte Ekrem Saliu, inspektor ndërtimtarist në administratën komunale në komunën e Preshevës. Ju faleminderit për momentin, natën e mirë, ju pafshëm në emisionet e tjera.